Edicioni 18 i Festivalit Ndërkombëtar të Vokalit Operistik Marie Kraja realizohet me mbështetjen e veçantë të Bashkisë Tiranë. Sponsor Vodafone, American Bank of Investments, Sky Hotel, Sigma Inter-Albanian Vienna Insurance Group, Air Albania, Intermedica, Farmanet, ASLV, Bea Print and Promotion, Cesar Hayes Style, mbështesin festivalin, Ambasade Holandës në Shqipëri, Ambasade Zvicrës, Ambasada Greke, Ambasada e Slovenis, Ambasada e Serbis, Ambasada e Francës, Ambasada e Italis, Ambasada e Bulgaris, Ambasada e Turqis. Kudo ku ndodhesh, në çdo moment, ti ke gjithmonë një zgjidhje falë rrjetit që të mundëson eksperiencën më të mirë dhe më të besuar të internetit. Vodafone Giganet, rrjeti më i mirë celular dhe fiks në Shqipëri edhe për vitin 2022. Together we can. Vodafone. Ke kredi në bank tjetër? Për 10 minutat e ABI Bank mund të rifinansosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta te ABI Bank? Rifinancim. Rifinancim. Bravo. Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë rifinancim. Kredi më e lirë. Nisemi pra te ABI. Për 10 minuta rifinancim. Dhjetë minuta te ABI është kredi më e lirë. Është respekte. Halo, si isha? E papame. Banka Amerikane e Investime. Zonja dhe zotrinj, ky është festivali 18 ndërkombëtar i vokalit operistik Marie Kraja. Shoqëron Orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit. Dirigent Martin André. Në skenë për ju, sopranoja Enkeleda Kamani, fituese edicionit të 15 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja, festival që i dha startin e karrierës së saj ndërkombëtare. Ajo është fituese Akademisë La Scalas. Në dy vitet e fundit, ajo ka realizuar 5 kryerole në La Scala dhe në skenat e teatrove të Veronës, Firenzes, Genovas, Salernos, Muscat Royal Opera e të tjerë.
Më emocionojmë pa fund, jam emocionuar, pasi festivali Marie Kraja është një përgjegjësi shumë e madhe për mua. Më ka dhënë shansin dhe vlerësimin e parë drejt skenave ndërkombëtare. Dhe unë uroj shumë që edhe për konkurentët e këtij edicioni, edhe fituesit dhe finalistët e këtij edicioni të kenë po të njëjtin shans. Juria mbrëm nga 15 konkurrent, kaloi në finalen e sot me vetëm 8 prej tyre për të vazhduar garën. Cilët janë ata? Sonte, në mbrëmjen finale, do vazhdojnë konkurimin për çmimet e festivalit. Presim në skenë finalistët të edicionit të 18 të festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja. Aleksandër Timotiç, kontratenor, serbi. Carolina Lopez Moreno, soprano, Germany. Julia Merkudinova, soprano, Ukraine. Moloko Lezolao, soprano, Afrika e Jugut. Samuel Park, bariton, Korea e Jugut. Valeria Girardello, mezzo soprano, Italy. Vasia Alati, soprano, Greci. Shu Chen, tenor, king. Finalistët tanë. Që nga viti 1999, ky festival ka ngritur karrierat e shumë prej këngëtarëve të rinj lirik nga e gjithë bota. Jam e bindur që edhe për konkurentët e këtij edicioni do të jetë një piknisje e sukseseve të mëdha. Do të jetë një prezantim dinjitos jo vetëm për publikun ton entuziast, por edhe për jurin ton, në panelin e së cilës gjykojnë personalitetet të shquar të botës operistikës ndërkombëtare. Dhe tani është momenti që të prezentohemi me jurin ton të nderuar. Në nderojnë me pjesëmarrjen e tyre në jurin e edicionit të 18 të festivalit ndërkombëtar të vokalit operistik Marie Kraja.
Zonja Anna Maria Meo, Presidente Opera Europa, Drejtore e Përgjithshme e Teatro Reggio di Parma. Zonja Zana Cela, Drejtore e Përgjithshme Teatrit Kombëtar të Operas, Baletit dhe Ansamblit Popullor, Themeluese e Festivalit Operistik, Marie Kraja. Zoti Zhilvester Okovac, Drejtori Përgjithshëm i Operës Shtetërore të Hungarisë. Zoti Plamen Kartalov, Drejtori i Operas dhe Baletit të Sofjes. Zoti Stefan Fokel, Drejtori Teatrit të Lucernës në Zvicër. Zoti Ivan Van Kalmaut, Drejtori Përgjithshëm, Festivalin Ndërkombëtar i Vokalit Amsterdam. Zonja Danusha Luksnikova, Agjencia Dankart Artistesh. Martin André, Dirigent, Londër. Zonja Julia Lagahuzer, Drejtore e Përgjithshme e Opera for Peace. Zoti Anatoli Solovjanenko, Kryeregjizori i Operas Ndërkombëtare të Ukrainës, Kiev. Vikena Kamenica, mezzo-soprano, soliste e pare Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit. Kënaqësi e madhe që t'ju kemi në jurinë tonë. Juria pati mbrëm shumë të vështirë që nga 15 konkurent të zithte vetëm 8 prej tyre, të cilët sonte do të vazhdojnë garën për 4 çmimet e festivalit. Çmimi i parë, Maria Kraja, me vlerë 4.000 euro, i cili akordohet nga bashkia Tiranë. Çmimi i dytë, me vlerë 3.000 euro. Çmimi i tretë, me vlerë 2.000 euro. Dhe çmimi Song Prize, për të cilin voton orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, me vlerë 1.000 euro. Por, për te çmimeve, Teatri Ynë i Operas ofron kontrata për rolet kryesore të sezoneve të ardhshme për finalistët dhe fituesit e këtij edicioni. Dhe siç ka ndodhur dhe vitet e tjera, shpresojmë që dhe juria të ofrojë kontrata për finalistët dhe fituesit në teatrot ku ato drejtojnë. Kam kënaqësinë të deklaroj se ky edicion organizohet nën patronazhin e Bashkisë së Kryeqytetit Evropian të Rinisë, Bashkisë Tiranë me kryetarin e saj zotin Erion Veliaj. E falenderoj shumë në emër të gjithë artistëve. Dhe tani fillojmë konkurimin, të shojmë cilë do të vi pari në garë. Zonja dhe zotrinj, vjen në skenë për garën e arjeve, sopranoja nga Greqia, Vasia Alati, me arjen e Lucia, Regnava nel Silencio, nga opera Lucia di Lammermoor e Gaetano Donizetti. Një duar të rëpit e vasje, sepse shepare që hapë garën dhe emocionit a shumë më të forta. Vasja ka filluar karierën e saj në skenat e Greqisë, me disa role si mbretërisha e Natës, Donanna, Muzeta e tjerë, dhe ka interpretuar dhe në skenat të tjera, si Austri, Holland, Gjermani, ajo është fituese e disa konkurseve ndërkombëtare. Sonte do të këndoj arjen Lucia, Regnava nel Silencio. Toj, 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 Vasja. Kërë në të radio. Ndjesë, është që që lajë të ndodhë.
Zonja dhe zotrin, vjen në skenë për garën e arjeve, tenori kines, Shy Chen, do interpretoj arjen e dukës, Ella mi fu rapita, par mi veder le lacrime, nga opera Rigoletto e Giuseppe Vertit. Istanti, prima fil mi presagio interno, sull'orma core sa, ancora mi spinge se. Schiuso il aluscio, e la macion deserta. E tuo viola sala, quell'ancio al caro. Colei che prima poté in questo cuore testa alla fiamma di costanti affetti. Colei si bulla al cui moto e sto sguardo quasi spinto a virtù allor mi crede. Ella mi fu rapita, e chi l'artiva, ma ne avrò vendetta. Hey!
voqën dhe interpretimin e tenorit kines Xu Chen, I cili ka një karrierë të nisur në teatrin e Shanghajit, në Kin, por edhe në disa teatrë të tjerë europian si Austri, Gjermani dhe Danimark. Ai ka realizuar 10 kryerole deri më tani. Finalistët e sotëm brëm morën vlerësimet maksimale nga juria jonë, dhe sonte unë do dëshiroja që edhe publiku të njihej me disa nga vlerësimet e tyre për finalistët tanë. Kam derin tani që të komunikoj me antarët tanë të juris të gjithë personalitetet të shuar të botës operistike. Në nderon me pjesëmarrjen e saj si kryetare juris, zonja Anna Maria Meo. Zonja Meo ka qenë drejtore disa festivale dhe projekteve të rëndësishme kulturore në Itali. Në vitin 2015, zonja Meo u zgjodh drejtore e përgjithshme e teatrit Re Gjudi Parma dhe drejtore artistike e festivalit Giuseppe Verdi. Që nga maji 2021, ajo është presidente e Opera Europa, gruaja e parë që mban këtë pozicion ndërkombëtarisht. Zonja Meo, cili është trendi që po krijoni në Akademinë e Teatrit tuaj Verdi në përzjedhjen e këngëtarëve të rinj? Si duhet t'jen ato? Buonasera, signora Meo. Qual è il trend che state seguendo nella vostra accademia per preselezionare i cantanti giovani? Come devono essere loro? Ma intanto devo dire che selezionare dei cantanti giovani che possano cantare Verdi è una sfida veramente molto molto difficile, perché la vocalità verdiana richiede una maturità vocale che non sempre si trova nei giovani talenti. Quindi cerchiamo di selezionare i ragazzi valorizzando soprattutto le potenzialità che ci sembra di poter scorgere nei loro mezzi vocali, nella determinazione che hanno nell'intraprendere questa carriera e anche nella volontà di mettersi in gioco per raggiungere i loro obiettivi. Grazie mille. Faleminderit shumë. Kam dhe një pyetje tjetër. Para tre vitesh keni nënshkruar një protokoll bashkëpunimi me drejtoreshën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit Zonja Zanacela. Cili do tjetë bashkëpunimi par i këti protokolli? Ho un'altra domanda. Tre anni fa avete scritto un protocollo con la signora Zanacela, direttrice del nostro teatro, e quale sarà il primo proietto di questa collaborazione? Beh, mi sembra la giusta occasione questa, un'occasione straordinaria questa sera per annunciare che il primo progetto con tutta probabilità prenderà corpo nel mese di giugno, quando organizzeremo e porteremo qui uno dei titoli del Festival Verdi, un allestimento storico del ballo in maschera, addirittura del 1913, con delle scene che sono state restaurate pochi anni fa nei laboratori del Teatro Reggio, e quindi questo allestimento verrà portato qui in questo magnifico teatro, e il progetto verrà arricchito da un corollario di attività che è costituito da Verdi Off, un programma diffuso che ha come scopo quello di diffondere il più possibile l'opera lirica, naturalmente l'opera verdiana, e renderla accessibile a tutti, a partire dai giovani ma anche a partire da le comunità più fragili che abitano i nostri territori. Grazie mille. E l'ultima domanda, poi la lascio. Ci può dare un'opinione per il soprano Vassia Lati, il soprano greco? Un'opinione opinion per il soprano greco Vassia Lati. Beh, l'abbiamo tutte insieme ai membri della giuria, premiata facendola passare a questa finale, quindi evidentemente abbiamo intravisto in lei delle potenzialità importanti. Come suggerimento le direi di lavorare molto sul temperamento, perché il temperamento è uno degli ingredienti fondamentali dell'interpretazione che i giovani artisti devono poter sviluppare meglio. Të zhvillojnë sa më mirë jetën e mundur. Faleminderit shumë, kështu është shumë e bukur. Dhe tani kam derin të prezantoj zotin Silvester Okovac, drejtori përgjithshëm i Operas Shtetarore të Hungarisë. Zoti Okovac. Zoti Okovac.
Zoti Jon Kovac, në karierën e tij ka qenë këngëtar, operistik, bariton, instrumentist në piano, flaut, trom, trombon, prezantues televiziv, kritik muzikor, publicist. Karriera e tij përfshin edhe postet e larta shtetërore si drejtori I përgjithshëm I televizionit Duna, këshilltar I kryeministrit të Hungarisë dhe që nga viti 2012 ai është drejtori I përgjithshëm I operas shtetërore të Hungarisë. Ai ka modernizuar operan me shtetëror të Hungarisë duke sjellë ritmet, rritjen, më falni, numrit të shfaqeve dhe audiencës operas. Zoti Jon Kovac, vini për herë të parë në Shqipëri. Si po ju duket festivali ynë? How do you see the festival? How do you like it? Yes, I was never been here in Albania, so it's a really great honor for me to be here. I know our theater, your theater and our theater was parallel time under reconstruction. And it is a great joy these theaters are open now. And it is a wonderful occasion to discover young talents. So what we should be do all the time to discover new singers. Thank you. Faleminderit. A mund të jepni një opinion për tenorin kinez Xu Chen? Xu Chen. Oh, it's a simple thing. Xu Chen is a tenor. He has a powerful and impressive voice. Ka një zëmbres lënës dhe të fuqishëm. He's a young man, so he will have a nice career. It's do të ketë një karrierë mjaft mirë. Është kaq e thjeshtë. Thank you very much. Faleminderit shumë. Dhe tani të vazhdojmë me garën e arjeve. Vjen... Zonja dhe zotrin, vjen në skenë për garën e arjeve, kontratenori nga Serbia, Aleksandar Timotić. Arje Farnace, Venga Purminacci, nga opera Mitridate, Re di Ponto, e Wolfgang Amadeus Mozart. Questo colpo cederà, questo colpo.
stendo posso affollare questo cor lucente. No, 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 questo cor lucente. No, questo cor lucente. Venga pur mi grazia prima, l'implacabile genitore. Sostengo suo volore, questo coro cedera. Non cederò questo coro. Vjen sken për garën e arjeve, sopranoja nga Ukraina, Julia Merkudinova, aria e Norina, quel guardo il cavaliere, Don Pasquale, Gaetano Donizetti. Sorrisetto, lo sveglio l'effetto, conosco.
Në Akademinë e Muzikës në Kiev, Julia ka një karrierë të startuar në Itali. Ka kënduar role si Norina nga Don Pasquale, Adina, Lelizir d'Amore, Adalgisa nga Norma, Muzetta nga La Bohème e të tjerë. In bocca al lupo, Julia. Dhe tani kam derin të komunikoj me një tjetër antar të juris. Zoti Plamen Kartalov, drejtori teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Bullgarisë. Plamen Kartalov është absolutisht personaliteti dhe kontribuesi më i madh në zhvillimin e skenës dhe regjisë operistike në Bullgari. Përpara se të drejtonte Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit të Sofjes, ai ka drejtuar disa teatro në qytete të tjera të Bullgarisë. Si regjizori skenës operistike, ai ka vënë në skenë mbi 180 produksione. Krijimtaria e tij përfshin pothuaj të gjithë epokat dhe zhanret. Zoti Kartalov, riktheheni pas 21 vitesh. Si e gjeni festivalin ton? Sono qua per la terza volta. È ritornato dopo 21 anni, come trova il nostro festival? Allora, grazie. Dopo 21 anni, sì. Sono qua per la terza volta. Io sarò il terzo anno qui. Ah, per la terza volta. A Tirana, la prima volta come regista. Abbiamo fatto le nozze di Figaro. Cellen, vum alle nozze di Figaro. Adesso nuovo e splendido. Në këtë teatr, po tashmë është i ri dhe i shkëlqyer. Vedo la città nuova, assolutamente bravissima. Në fakt, con un progresso veramente qytetin e ri. Nel futuro buono. Shoh që ka një progres shumë të mirë në të ardhmen dhe grazie Zana. Jam mirënjohës që jam sërish këtu. Faleminderit Zana. Faleminderit. Sot ju nënshkruat një protokoll bashkëpunimi me zonjën Çela. Cili do të jetë prioriteti i këtij protokolli bashkëpunimi? Baleti apo opera? Oggi avete scritto un protocollo di collaborazione con la nostra direttrice. Quale sarà la priorità, il balletto o l'opera? Poco fa abbiamo fatto un protocollo per la collaborazione. Non scruam një protokoll bashkëpunimi. Teatri ka një repertor mjaft të gjerë.
della lirica e del balletto. Në opera lirike dhe në balet. Allora, quello che possiamo fare, possiamo fare tutto quello che serve anche all'opera di Tirana. Atë çfarë duam edhe në operën e Tiranës. Anche io conosco i vostri cantanti. Edhe unë njoh këngëtarët tuaj, disa prej tyre kanë qenë në Sofia. Stiamo assolutamente in gamba di collaborare con i vostri Jemi cantanti, absolutisht con i vostri direttori, të bashkëpunojmë me këngëtarët tuaj, me regjisorët tuaj, kështu që do të punojmë së bashku, Zana, apo jo? Grazie mille. E l'ultima domanda. Ci può dare un'opinione per il soprano Julia Mercudinova? Mia opinione per soprano Julia Mercudinova? Di superare i tutti i sacrifici. Që te i kalosh të gjitha sacrificat me një forcë të tillë për të ardhur këtu është një sfidë e jashtëzakonshme. Sto pensando che dobbiamo dare po mendoja që duhet t'i japim një stimul këtij talenti. Sto sentendo i cantanti per quanto riguarda Kur la personalità, posso dire che lei ka kon profesionismit, mund të them, ha una buona scelta per un repertorio. Ajo ka një zgjedhje të mirë me një repertor të duhur. E la vocalità è assolutamente si edhe një vokal që është absolutisht i bërë. Per me è molto interessante di sentire una buona pronuncia. Të dëgjoj një shqiptim të mirë. Nga këta këngëtarë që këndojnë në gjuhën italiane. Më pas është shumë e rëndësishme edhe frazimi. Pra, çfarë lloj muzikaliteti ka një këngëtar. E më pas për mua është shumë anche con un'aria i rëndësishëm edhe repertori se si transformohet aria në personalitet. Shoh që ajo i ka të gjithë këto elemente të rëndësishme dhe i kombinon me stilin e bel cantos. Bravo. Fjalë shumë bukura për Julian, faleminderit shumë. Dhe tani kam derin të prezantoj zotin Stefan Vogel, drejtor i teatrit të Lucernës në Zvicër. Zoti Vogel është muzikolog dhe jurist, ka drejtuar me shumë sukses operan e Mainz dhe Heidelberg në Gjermani, lektor në Universitetin e Muzikës dhe Teatrit në Hamburg, ai është antar jurie në shumë festivale ndërkombëtare, përzgjedhës i drejtuesve të shumë teatrove të operave gjermane dhe europiane, duke dhënë një kontribut dominant në rrjetin europian teatror. Zoti Vogel, ju vini për herë të parë, si do ta vlerësonit festivalin tonë? Well, compared with many other competitions, international competitions, I have participated in. Konkursi Marie Kraja është një nga më të mirë organizuarit. Yes, it is. Po, është. Congratulations. Për gëzime. Për example, tri raundet përfundimtare në orkestrën që organizohen për këngëtarët e rinj janë një tipar i veçantë për ta, që i ndihmon të marrin përvojë duke kënduar me orkestrën. Dhe është kaq e dobishme sepse nuk është se kanë kaq shumë përvoja në këtë kohë në karirën e tyre, kështu që e vlerësoj shumë. Dhe jam absolutisht i lumtur që gjendem këtu. Faleminderit. Faleminderit. A mund të jepni një opinion për kontratenorin ton Alexander Timotić? Alexander Timotić. Can you give us an opinion? Well, what I like most on Alexander's voice is ajo që më pëlqen më shumë tek zëri i Aleksandrovs është ngjyra. And indeed I appreciate I really appreciate how he vlerësoj is able to focus his voice sa and e përqendron ai zërin e tij. Ne pavarësisht këtij kundër pozicioni që ka ta përdor trupin, në fakt edhe për këtë zë, sidomos në pasazhet në mes. I uroj më të mirën për karrierën e vet profesionale. Thank you. Faleminderit. Martin André, dirigjent anglez me një karrierë shumë të suksesshme ndërkombëtare, ai ka arritur 30 vjet eksperiencë në dirigjim dhe për koincidencë karrierën e tij 30 vjeçare ka ushtruar në 30 vende të botës. Ka një rekord të veçantë në krahasim me dirigjentët e tjerë britanik sepse është i vetmi dirigjent që ka performuar për të gjitha kompanitë e operas në Britani. Maestro.
Ju keni disa vite që dirigjoni festivalin ton. Cili është opinioni juaj? Qual è la sua opinione per il nostro festival? I first came to Tirana in 2002. Hera e parë që kam ardhur në Tiranë ka qenë në 2002-shin. And the first thing I would like to say. Dhe gjëja e parë që dua të them është që is to compliment the people of Albania and especially the people who compliment që shqiptarët dhe sidomos ata që punojnë në kulturë duhen përgëzuar për ndërtimin e teatrit kombëtar. This has been an absolutely marvelous redevelopment. Ka qenë një rindërtim I mrekullueshëm I kësaj ndërtese në shumë mënyra. Fal drejtoreshës përgjithshme Zana Çela, me të cilën kam punuar mjaft ngushtë për 20 vjet. As a result of these changes, I remember si rezultat I këtyre ndryshimeve, më kujtohet vizita e parë, 20 vjet më parë. I'm pleased to say that every time I come, dhe kam kënaqësi të them që sa herë kthehem, shoh që niveli dhe cilësia e konkursit rritet, përmirësohet dhe shpresoj që të vazhdoj kështu. Thank you. Faleminderit. Dhe tani një falënderim për sponsorët tanë. Festivali ndërkombëtar I vokalit operistik Marie Kraja mundësohet me mbështetjen e veçantë të Bashkia Tiranë, kryeqyteti europian I rinisë 2022. Faleminderit Vodafone, Abi Bank, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian, Air Albania, Intermedica, Farmanet, ASLV, Bea Print and Promotion, Cesar Hate Style. Mbështesin festivalin, ambasada holandese, ambasada Zviceriane, ambasada greke, ambasada slovene, ambasada e Serbisë, ambasada franceze, ambasada italiane, ambasada e Bulgarisë dhe ambasada e Turqisë. Publicitet. Ky festival realizohet me mbështetjen e veçantë të Bashkisë Tiranë. Sponsor. Kudo ku ndodhesh, në çdo moment. Ti ke gjithmonë një zgjidhje, fal rrjetit që të mundëson eksperiencën më të mirë dhe më të besuar të internetit. Vodafone Giganet, rrjeti më I mirë celular dhe fiks në Shqipëri edhe për vitin 2022. Together we can. Vodafone. Ke kredi në bank tjetër? Për 10 minuta te ABI Bank mund ta rifinancosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta te ABI Bank? Refinancing. Bravo. Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë refinancing. Kredi më e lirë. Nisemi pra te Abi. Për 10 minuta refinancim. Dhjetë minuta te Abi, është kredi më e lirë, është respekte. Halo. Si isha? E papame. Banka Amerikane e Investime. Sky Hotel në zemër të qytetit. Asgjë nuk është më e rëndësishme për mua se siguria, shëndeti, qetësia juaj. Ju premtoj se do të keni gjithë një jetën që meritoni. Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group. Mbrojmë atë që ka vlerë për ju. Air Albania nuk është thjesht një udhëtim, është krenari, rrisi, rehati dhe vendi ku në qendër të vëmendjes je ti dhe gjithçka që ti kërkon. Është vendi ku ndihesh si në shtëpi. Disa thonë se ka rëndësi udhëtimi. Disa thonë që ka rëndësi destinacioni. Ne themi
që kanë rëndësi të dyja. Air Albania. Janë momente në jetë të cilat ngren pikpyetje të mëdha. Janë disa të tjera që duhet të qëndroshi fort. Për 25 vitesh, vendi ku këto pikpyetje gjejnë përgjigje është i njëjti, I cili teknologjinë dhe avancimin e ka bërë kryefjalën e çdo sfide. Atje ku shumë të tjerë u gjendën të papërgatitur, një klinik ishte gati me eksperiencën, garancinë dhe certifikimet më të larta europiane. Intermedica, 25 vite në shërbim të mjekësisë, duke diagnostikuar çdo rrezik ndaj shëndetit në mënyrën e saj, në vizionin e saj. Për sërike djegje stomaku? Provo Gaviscon. Gaviscon? Po, Gaviscon. Nxito, ai ka nevojë për ndihmë. Gaviscon qetson djegjen tuaj të stomakut në 3 minuta dhe ky efekt zgjat deri në 4 orë. Si ndihesh tani? Vërtet që ndihem shumë më mirë tani. Më qetësoi Gaviscon. Gaviscon, trajtim për simptomat e refluksit gastroezofagial. Përpara përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Faleminderit sponsorëve dhe mbështetësit ton, Bashkia Tiranë, Kryeqyteti Evropian I Rinis 2022, që në këtë javë mund të quhet dhe Kryeqyteti I këngëtarëve të rinj lirik, Kryeqyteti I talenteve nga e gjithë bota, duke filluar nga Greqia, Serbia, Slovenia, Turqia, Italia, Hungaria, Gjermania, e deri në Kinën e Largët, Korenë e Jugut, Afrika e Jugut, Kolumbia, Ukraina, dhe sot do të zbulojmë se në cilin kontinent do të shkojë çmimi Marie Kraja. Që nga edicioni I parë, në janar të vitit 1999, çmimi Marie Kraja ka qëndruar vetëm 5 herë në Shqipëri. Medaljoni me portretin e Marie Kraja ka udhëtuar përgjatë këtyre viteve në Bullgari, 2 herë në Amerikë, 3 herë në Korenë e Jugut, 2 herë në Itali, në Austri, 2 herë në Amerikë dhe në Gjeorgji. Presim tani në sken finalistin e radhës. Zonja dhe zotrinj, vjen në sken për garën arjeve. Carolina Lopez Morena me arjen e Leonora, Vanne, Lasciami, D'amor sull'ali rose, nga opera Il Trovatore e Giuseppe Vertit. Carolina në fakt përfaqëson Gjermanin, por mbroma jona befasoi me Shqipën e saj, e tha dhe arsyen, sepse mamaja e saj është shqiptare. Carolina, megjithse ka një karrierë të nisur, vjen të konkurrojë në festivalin ton, dhe tashmë konsiderohet si shumë I rëndësishëm nga këngëtarë të rinj. Liu në Turandot, Mimi të opera Bohem, Violeta Valerino opera në Traviata, janë disa nga rolet që ka organizuar, që ka interpretuar, më falni, Carolina në repertorin e saj. Të ndjekim konkurimin e saj. In bocca al lupo.
Yes.
Zonja dhe zotrinj, vjen në skenë për garën arjeve. Mezzo-soprano Valeria Girardello me arjen e Isabella, Cruda Sorte, nga opera L'Italiana in Allegri të Gioachino Rossinit.
In bocca al lupo, Valeria. Me Valeria, në fakt, një jemi që më herët, sepse kemi bërë bashkë Akademinë e Laskalës, dhe unë do të dëshiroj shumë që pëse jo të bërim bashkë edhe ndo një rol këtu në teatrin e operas dhe baletit. Valeria, se i bravissima, in bocca al lupo. Grazie, grazie al lupo. Dhe tani kam derin të komunikoj me një tjetër antar të jurisë. Zoti Ivan Van Kalmthout, drejtori përgjithshëm i konkursit më prestigjios të vokalit ndërkombëtar operistik në Holland, i cili ka startuar 55 vite më parë. Ky konkurs jo vetëm zbulon talentet e reja, por edhe zhvillon karrierat e tyre duke i rekomanduar agjencitë dhe impresarët më të rëndësishme në Europë. Zoti Ivan Van Kalmthout ka qenë në pozicione drejtuese në disa teatre operistike si në Spanjë, Gjermani, si për shembull Opern Director di Berliner Staatsoper. Zoti Ivan, gjatë 55 viteve të ekzistencës së festivalit tuaj, cilat kanë qenë vokalet më dominuese? Dua të them një gjë të vogël. Dopo stare qui per la prima volta. Duke qenë se jam këtu për herë të parë. La gente che sta nel paese non sa se stesso, ma c'è una energia che janë në vend nuk e shohin, po këtu ka një energji të jashtëzakonshme. Dhe mendoj që shqiptarët duhet janë shumë krenarë për teatrët e tyre. Për një teatr të mrekullueshëm që mbështesin artin, për zanën që bën një punë të mrekullueshme, dhe gjithashtu edhe për këtë konkurs që transmetohet në televizionin kombëtar, që në fakt në vendin tonë nuk është kaq e lehtë. Shumë bravo vendit. Grazie mille. Faleminderit shumë. Do të thoja më tutje që konkursi ynë ka patur këngëtarë të gjitha zhanreve që kanë fituar çmime si Eli Amelin, një soprano e famshme holandeze, Jartvanes, një mezzosoprano tjetër, edhe Thomas Hetson, si bariton, dhe më së fundi, Josh Rovell, tenor. Por, si që tha dhe kolegu im nga Hungaria, tenorët, baritonët, kanë një pozitë më të lehtë. Po, e vërtete, kanë më të lehtë. Që bësë fortunatë. Kështu që një tenor i lehtë, apo lirik që bënë Rosinin, apo një bariton Verdian, është pak më vështirë për t'i parë. Pra është pozitë e konkurencës është ndryshe. Kjo është arsyeja pse edhe në konkurset është më ndryshe. Grazie. E ci può dare un'opinione per il soprano Carolina Lopez Moreno? Carolina Lopez Moreno? E devo dire che è molto raro che si fa quest'aria. Dhe mendoj që aria që ajo interpretoi është shumë e rrallë. Rrallë e dëgjoj në audicione. Dhe akoma më tepër që bëri hyrjen dhe kavaletën. Pra, pas gjitha saj pjeset, këndoj sërish, sot, kavaletën, finalen, e ka bërë me një forës tjerë zakonshme. Bravo! Dhe ringrazio. Dhe tani një tjetër antar juris, zoti Anatoli Solovjanenko, regjizor kryesor dhe drejtor skenik i operës kombëtare të Kievit. Është djali i këngëtarit legjendar të operës së Ukrainës. Anatoli është diplomuar për regji teatri dhe drejtësi. Prej më shumë se 10 vite punon si regjizor i operës kombëtare të Ukrainës, ku ka vënë në skenë produksione artistike të tilla si Norma, Don Carlos, Nabucco, Tosca, Barbieri di Siviglia, Lucia di Lammermoor, Mur Pagliacci, si dhe vepra nga Mozart dhe Salieri. Anatoli është regjizor i më shumë se 500 produksioneve kombëtare ndërkombëtare, ngjarjeve kulturore dhe artistike, përfshir edhe një serial televiziv. Është dekoruar me urdhër të ndryshëm nga presidentët e Ukrainës, Italisë, Gjeorgjisë. Zoti Anatoli, ju këtë ditë keni punuar me këngëtarët tanë. Si ju duket niveli i tyre? Like many of my
Se shumica e kolegëve të mi është hera e pare imja këtu në Shqipëri. Do të doja të thoja që niveli I konkursit është shumë shumë I lartë. Thank you. Faleminderit. I am staying here for 5 or 6 days. Do të rikë të 5, 6, 4, 5 ditë dhe gjatë kësaj periudhe kam parë të gjithë procesin se si të gjithë konkurentët mbrinin të këndonin në këtë skenë sonte. Mendoj që ka një mundësi fantastike for their career, për karrierat e tyre because of this competition, për shkak të këtij konkursi. Because in the jury, sepse në jury there are artistic directors, general directors of different drejtor artistik, drejtor të përgjithshëm të teatrove të ndryshme. Kështu që është një mundësi fantastike për ta to present here, që të prezentojnë veten këtu. Everything they can do dhe gjithçka që mund të bëjnë në sken. Kjo mundësi e jashtëzakonshme ju jepet nga Shqipëria, nga Teatri Kombëtar I Tiranës dhe sigurisht nga Zana Çela. Thank you very much. Thanks a lot. Dani, faleminderit. Dhe tani një antare tjetër e juris, zonja Danuza Luknisova. Këngëtare operistike, një pjesë të rëndësishme të karrierës së saj, e ka zhvilluar në Teatrin Nacional të Slovenisë. Sot ajo është pedagoge e këngëtare dhe drejtuese e agjencisë artistike Dankart në Itali, suportuese e talenteve të reja. Maestra, buonasera. Buonasera. Ci può dare un'opinione per Valeria Girardello? Mia opinione per mezzosoprano Valeria Girardello? Beh, ha cantato l'aria italiana. Këndoi aria italiana, molto bene, ma sono tutto dritto, mi ha perfettamente nel suo repertorio. Ipla in un modo persuaso nel repertorio È un mezzosoprano, dovrebbe pensare un pochino più di far apprezzare anche le note basse, non solo quelle alte. Cioè, dovrebbe pahe de nota te ulta, io vedo molto clara. Questo la insegnerà esperienza. Che tu ti amsoi per voi, che beso il spesh, do ti epet. Già succedendo e insomma është në fakt duke ndodhur. Credo che avrà un bel futuro. Besoj se do të ketë një ardhmë të bukur. Grazie mille, la ringrazio. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për opinionet tuaja. Zonja dhe zotrinj, vjen në skenë në karën e arjeve, sopranoja nga Afrika e Jugut, Moloko Letsolao, me arjen e Rusalka, Song to the Moon, nga opera Rusalka e Antonin Dvorak, dhe Samuel Park, bariton, me aria e Rodrigo, La morte di Rodrigo, nga opera Don Carlos e Giuseppe Vertit. Thank you.
al re guardare non potea. Momenti për sëri që të komunikoj me një tjetër antare të jurisë. Zonja Julia Legauzere, themeluese dhe drejtore përgjithshme e Opera for Peace. Julia ka qenë më parë zëvendës drejtore e kastit në Operën Nacionale të Parisit. Ka punuar edhe në Operën e San Franciscos, Operën Skoceze. Është konsulente artistike e konkursit ndërkombëtar të muzikës Queen Sonja Oslo në Norvegji. Julia ka në fakt një pasion të madh për gjetjen e talenteve dhe për krahjen e tyre. Julia, cili është misioni i Opera for Peace dhe sa të rinj keni ndihmuar ju? In my experience,
Në përvojën time, artistët e rinj, ajo që farë kam nevojë, që farë duan, është më shumë përvojë në skenë. Kjo është ajo që farë bënë opera për faqen. Jemi të pranishëm në 5 kontinente, me më shumë se 150 partner, teatro operash, orkestra, nda e kemi gjithë më mundësime duhur për se cilin artist në veçanti. Thank you. Faleminderit. A mund të jepni një opinion për sopranon afrikane Molo Colozzoalo? The African soprano. Moloko has this very rare talent. Moloko ka një talent mjaft të rrallë. Timbro, ka timbrin më të bukur. I really celebrate her hard work. Dhe unë vërtet e përgëzoj punën e saj mjaft të madhe. Ajo vjen nga një rajon ku ka shumë talent, por nuk ka shumë qasje në arsimimin e mirë dhe të përballueshëm, kështu që ka punuar fort atje ku ka qenë dhe aktualisht po studion në Royal College of Music në Londër. Ajo bërë një interpretim fantastik sot, shumë të sinqertë. Shumë të përzemërt. Po t'i jepja një këshill, do t'ishte që të hynte edhe më thellë në muzikë, për të kuptuar më mirë karakterin në mënyrë që të përftoj çdo përmas, çdo ngjyrë të këtij karakteri, të këtij personazhi. Thank you. Faleminderit. Dhe tani kam knajsin të komunikoj me një nga artistet më të dashura të vëndit tonë, Vikena Kamenica, mezzo-soprano, kryesore të teatrit kombëtar të operas dhe baletit, një nga artistet më të mira të skenës dhe artit në vënd, me vjetra kryerole të partiturës të mezzo-sopranos. Vikena, falemderit për prezencën tënde, a mund të thuar si ndihesh si antare juris në këtë festival prestigjos. Jam shumë emocionuar, tashmë festivali është në një moshë majorene sepse ka bërë 18 vjeç dhe pse jo për celebruar tamam Tiranën si kryeqyteti i Evropës dhe ky mund të ishte një nga festimet më të bukura të sjellësh të rinj, jo vetëm nga Europa, por pothuajse nga shumë kontinente. Ndihemi privilegjuar sepse jam në një panel me personalitete shumë të rëndësishme, me personalitete por mbi të gjitha mund të them misionar të zhvillimit dhe pse jo të suportit të talenteve të reja dhe mbi të gjitha për të vazhduar këtë botë të madhe të artit siç është opera, siç është kaq komplekse, kaq e bukur që duhet vazhdojë përpara dhe të rinjt janë ato që do vazhdojnë në këto vepra të mëdha që shumë prej artistëve na i sollën në një lojë kaq të bukur. Dhe ky është një nga misionet kryesore që kemi ne të gjithë bashkë, siç e ka dhe ky festival, që ka sjell syt e Europës, pse jo syt e të gjithë internacionalëve, personaliteteve të rëndësishme siç është rasti i këtij paneli të këtij viti, për të sjell syt nga Shqipëria dhe për artin e bukur që ne bëjmë këtu, pse jo? Patjetër. Vikena, mund të kemi mendimin tënd për baritonin nga Korea Jugut, Samuel Park? Me kënaqësi, është një nga zërat më të bukur që skena jonë ka dëgjuar në këto vite. Personalisht një vokal shumë i rëndësishëm, kaq prezent, kaq depërtues, nga një herë kjo skenë për ne artistët që jetojmë në këtë skenë për shumë e shumë vitesh, nga njëherë na frikson dhe kur e dëgjon një zë që mbush sallën kaq shumë siç ishte rasti i Samuelit, personalisht e vlerësova shumë dhe performancën e tij nga ariet më të vështira verdiane. Absolutisht. Që dha maksimumin e tij. Unë i uroj shumë suksese, mendoj që Samueli do jetë një nga zërat që do dëgjohet shumë shpejt në një karrierë të bukur edhe të gjatë. Le të urojmë. Faleminderit Vikena. Faleminderit juve. 29 dhe 30 mars, Tirana, kryeqyteti i rinis, pret në skenën e operas edicionin e 18 të festivalit ndërkombëtar Marie Kraja. Marie Kraja, tashmë një konkurs ndërkombëtar, është padyshim festivali që flet shumë për vendin e vet, për qytetin me të cilin identifikohet, Tiranën. Flet padyshim me fjalë të qarta, duke mos i kursyer vlerësimet për qytetin, për të cilin edhe muzika klasike është pjesë e tij. Jemi në natën e
Ballet, pra në natën finale të festivalit të parë të vokalit operistik shqiptar. Nuk por ofroi një histori shumë të largët. E aq më pak një traditë të trashkuar, duke folur për Marie Krajën. Ka ndodhur vetëm 20 vjet prej këndej. Për vijimi këtij festivali, i cili qysh në gjenez, i kishte shenjat e dinjitetit dhe e përsisë. Në 20 vjet rrugë, me jo pak pengese pamundësi, Festivali Marie Kraja jo vetëm pjetoj, edhe pse do të kishë qene natyrshme, në kushtet e një Shqipërie shpesh shpërfilse ndaj kulturës, që dhe Marie Kraja thjeshtë mbjetonte. Pati më shumë. Festivali u rrit, shëndet që matje, duke hyrë me dinjitet dhe me të drejta të barabarta në radhët e 10 festivaleve si motra në të gjithë Evropën. Pa dyshim, sepse jo vetëm konkurentët që vraponin nga teatrët e operave të gjithë kontinentit, madje edhe përtej, ishin zëra të fuqishëm, por edhe juria që do t'i gjykonte më pas, teksa ata interpretonin ariet e zgjedhura në skenën e garës, ishte e përbërë nga emra më së të spikatur, një listë e gjatë. Drejtori i Operës Europa, Nicolas Payne. Drejtori i përgjithshëm i Operës Shtetërore të Vienës, Dominic Meyer. Drejtori artistik i La Scala, Luca Targetti. Drejtori i përgjithshëm i Operës së Barcelonës, Johan Mautabo. Drejtori i përgjithshëm i Operës së Torontos, Philip Boswell. Drejtori i përgjithshëm i Operës së Chicagos, Brian Tiki. Kanë përbërë jurit ndër vitet duke konsideruar me praninë e tyre si partnere Marie Krajën shqiptare. Ka muzikë klasike aq të bukur sa bëhet popullore. Po, pikërisht popullore bëri muzikën klasike Festivali Marie Kraja, teksa mblodhi nga operat e gjata copëzat më të shkëlqyera të operave më madhështore. Ariet margaritar që do të bënin trit të feksur nga skena, duke mbajtur të gëzhduar me ritmin dhe kulminacionin, edhe atë publik që nuk ka ndonjë lidhje të fortë me operën. Po, Marie Kraja, është festivali në përmjet të cilit mund të njihet Tirana. Festivali, i cili nuk është as pak e tepërt të thuhet se është ndërruar në simbol, shenjë dalluese e qytetit që e lindi, e qytetit që pikërisht këtë fillim jave për trinet radhazi do të ketë kohën e muzikës klasike. Kur fjalët mbarojnë, fillon muzika, thoshte Heinrich Heine. Kur mbarojnë fjalët, nis muzika. Fillon Festivali Operistik Marie Kraja. Ftoj në skenë ideatore dhe themeluese në Festivalit Ndërkombëtar Operistik të Shqipërisë Marie Kraja, zonjën Zana Çela. Mirëmbrëma dhe faleminderit që keni mbushur sallën sonte. Faleminderit. Me një eksperiencë 30 vjeçare në fushën e krijimtarisë dhe menaxhimit, mendoj që CV-ja ime nuk është e nevojshme, kështu që vazhdoj me pjesën tjetër. Në rregull. Faleminderit. Sot mbas 23 vitesh, cili është misioni që ka kryer ky festival? Në fakt, unë kam të njëjtin emocion si në janarin e vitit 1999, por nëse duam të prezantoj misionin, unë kam shumë dëshirë të them një gjë, që ne, edhe pse ishte një festival, ne menduam që këtë festival që në vitin e parë të arritëzonim me gjithë teatrot Europës, por dhe më gjërë. Dhe këm gullëm fort që pikrish këtë të bënim, që të sidhnim në jurin e festivalit, që në edicionin e parë, drejtorët e teatrove më të rëndësishëm që ju e patë, lista e tyre është aq e gjatë sa unë nuk e di nëse ka ndonjë drejtor të paktën në Europë që nuk ka qenë pjesëtar i jurisë tonë. Dhe bëm këtë vetëm me një qëllim, që të jepnim artistëve tanë, por jo vetëm, kësaj skene, një festival të vërtet ndërkombëtar, ku të rinjtë të prezantonin eksperiencat e tyre, nivellet e tyre, përballë jo vetëm kolegëve,
por edhe përball paneleve kaq shumë të rëndësishme, të cilët ashtu siç ty Enkeleda I kanë hapur në vite karriera tepër të rëndësishme dhe për këtë jam shumë mirënjohëse. Tregon në fakt se sa me fat janë të gjithë këngëtarët e rinj që kanë në qytetin tonë, në kryeqytetin tonë këtë festival I cili jep kaq shumë mundësi. Po për te kësaj sigurisht që festivalet janë mjetet më të mrekullueshme të çdo vendi, të çdo qyteti për të bërë publicitet pikërisht zhvillimit të atij vendi. Dhe nëse sot duam të njohim një vend, mjafton të njohim se cilët janë festivalet muzikore të atij vendi. Dhe nëse kthehem tek talentet e reja, ne kemi këmbgulur vit mbas viti që ky festival në fakt mos jetë vetëm skena e talenteve të vokalit operistik, por tjetë edhe një skene madhe që bashkon të gjithë talentet. Dhe sot pikrisht unë jam tani në këto momente vetëm për një qëllim, të prezentojmë talentet më të reja të baletit shqiptar. Ato do vinë pas pak të në skenë, janë vajzat më të reja të teatrit tonë të operas dhe baletit që kanë vetëm 5-6 muaj që kanë filluar punë në teatrin tonë, por mbi të gjitha janë nxënëset e shkollës së baletit të cilat sigurisht do t'jenë shumë shpejt pjesë e këti teatri, sigurisht në qofë se organika e teatrit të operas do zgjerohet për t'i dhënë mundësi zhvillimit të talenteve të tyre. Ato do sjellim të gjithë së bashku një fragment nga baleti Giselle, por për te këtyre talenteve të reja, në sonte do zbulojmë edhe disa të tjera talente. Unë nuk dua të them shumë, sepse jam shumë e sigur që ato të gjithë spektatorët, por dhe teleshikuesi që po na ndjekin nga radio televizioni, publik shqiptar, do t'i befasojnë me punën e tyre. Janë studentë që kanë mbaruar në fakt Universitetin e Arteve në degën e Fashion Design, të kuruar dhe të ideuar nga një prej artisteve të arteve pamore më të mira dhe më të suksesshme, Naya da Hamza. Ato do të sjellin në fakt vepra të cilat janë në një koncept kontemporan ku thyen kufit midis kostumit dhe skulpturës së butë. Duam që t'i prezantojmë publikut dhe të gjithë kompanive që kanë interes për veprat e tyre, t'ja prezantojmë pikrisht përmes skenës së festivalit ndërkombëtar operistik Marie Kraja. Dhe njerë faleminderit që jeni të pranishëm. Faleminderit. Faleminderit. Ftoj në skenë një fragment nga baleti Giselle interpretuar nga solistët më të rinjtë të teatrit të operas dhe baletit dhe nxënësit e shkollës baletit. Faleminderit.
ose brezit të ri të balerinëve. Juria tani do të zhvendoset në një tjetër sallë, i përcjellim ata me një duart trokitje. Duke shpresuar që nuk do të vonojnë shumë për të dhënë vlerësimet për çmimet e këtij edicioni. Juria do të votojë tre çmime. Çmimin e tretë, çmimin e dytë dhe çmimin e madh Marie Kraja. Ndërkohë, juria tjetër, orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, do të votojë në unanimitet për çmimin Song Prize. Pas publicitetit do të ndjekim garën e këngës. Festivali ndërkombëtar i vokalit operistik Marie Kraja mundësohet me mbështetjen e veçantë të Bashkia Tiranë, kryeqyteti Europian i Rinis 2022. Faleminderit sponsorëve tan Vodafone, Abibank, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian, Air Albania, Intermedica, Farmanet, ASLV, Bea Print and Promotion, Caesar Hairstyle. Bështesin festivalin ton, ambasada holandeze, ambasada zviceriane, ambasada greke, ambasada slovene, ambasada e Serbis, ambasada franceze, ambasada italiane, ajo e Bulgaris dhe ambasada e Turqis. Publicitet. Ky festival realizohet me mbështetjen e veçantë të Bashkisë Tiranë. Sponsor. Kudo kundodhesh, në çdo moment, ti ke gjithmonë një zgjidhje fal rrjetit që të mundëson eksperiencën më të mirë dhe më të besuar të internetit. Vodafone Giganet, rrjeti më i mirë celular dhe fiks në Shqipëri edhe për vitin 2022. Together we can. Vodafone. Ke kredi në bank tjetër? Për 10 minutat e ABI Bank mund ta rifinancosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta te ABI Bank? Rifinancim. Rifinancim. Bravo. Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë rifinancim. Kredi më e lirë. Nisemi pra te ABI. Për 10 minuta rifinancim. Dhjetë minuta te ABI, është kredi më e lirë, është respekte. Amo, si isha? E pa pame. Banka Amerikane e Investime. Asgjë nuk është më e rëndësishme për mua se siguria, shëndeti, qetësia juaj. Ju premtoj se do të keni gjithë një jetën që meritoni. Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group. Mbrojmë atë që ka vlerë për ju. Air Albania. Nuk është thjesht një udhëtim, është krenari. Rrisi. Rehati. Dhe vendi ku në qendër të vëmendjes je ti. Dhe gjithçka që ti kërkon. Është vendi ku ndihesh si në shtëpi. Disa thonë se ka rëndësi udhëtimi. Disa thonë që ka rëndësi destinacioni. Ne themi që kanë rëndësi të dyja. Air Albania. Janë momente në jetë të cilat ngren pikpyetje të mëdha. Janë disa të tjera që duhet të qëndrosh i fortë. Për 25 vitesh, vendi ku këto pikpyetje gjejnë përgjigje është i njëjti, i cili teknologjinë dhe avancimin e ka bërë kryefjalën e çdo sfide. Atje ku shumë të tjerë u gjendën të papërgatitur, një klinik ishte gati me eksperiencën, garancinë dhe certifikimet më të larta europiane. Intermedica, 25 vite në shërbim të mjekësisë, duke diagnostikuar çdo rrezik ndaj shëndetit në mënyrën e saj, në vizionin e saj. Për sërike djegje stomaku?
Provo Gaviscon. Gaviscon? Po, Gaviscon. Nxito, ai ka nevojë mendim. Gaviscon qetson djegjen tuaj të stomakut në 3 minuta dhe ky efekt zgjat deri në 4 orë. Si ndihesh tani? Vërtet që ndihem shumë më mirë tani. Më qetësoi Gaviscon. Gaviscon, trajtim për simptomat e refluksit gastroezofagial. Për para përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Faleminderit edhe njëherë sponsorave tan. Zonja dhe zotrin, dhe tani Orkestra e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit fton në ngjykimin e saj të gjithë konkurentët të nisin garën e këngës. Ernesto de Curtis, Torna Suriento, interpreton Shy Chen, tenor. Kënga e Silva nga operetta Gypsy Princess nga Kalman, interpreton Susanna Cappi. Oh,
Tani do të dëgjojmë nga këngët më të bukura tradicionale dhe më emocionuese tradicionale të Ukrainës. Ftoj në skenë sopranon Julia Merkudinova, shoqëruar në piano nga Igli Rapaj. Thank you.
Këngëtarët që vinë tani në garë kanë preferuar të interpretojnë këngë që përfaqësojnë traditën e vendit të tyre. Ftoj Alexander Timotić dhe Carolina Lopez Moreno. Ne mbrëm patëm në fakt një diskutim shumë interesant, sepse Alexander këndon një këngë tradicionale të vendit të tij që unë kisha një dyshim që mund të jetë këngë shqiptare, por po diskutonim se sa të bukura janë këngët e Ballkanit. Kështu që le ta shijojmë përsëri sonte interpretimin e Alexander dhe Carolina. Mamin, Tiranse! Edhe të këndoj një këngë. Suksese! Yeah.
Meine Lippen, sie küssen so heiß, nga Franz Lehar. Interpreton, Molocco Lezzolao, soprano. Mattinata, nga Ruggero Leoncavallo, interpreton Samuel Park, bariton. L'aurora di bianco vestita s'all'uscione schiude al gran sol. Già con le rose sedita carezza di fiori lo stuol commosso da un fremito arcano intorno al creato già va e tu non ti desti ad invano mi sto qui dolente a cantare. Anche tu la veste bianca e schiude l'uscio ai tuoi cantori, ove non sei la luce manca, ove tu sei.
altri, il baritoni nga Italia Davide Luciano. Një nga këngëtarë lirik më të suksesshëm i cili interpreton në teatrot më të rëndësishëm botëror, mund të përmend këtu disa: Teatro San Carlo di Napoli, Teatri i Vienës, Teatro alla Scala, festivali shumë prestigjioz i Salisburgut dhe që nga viti 2018 ka kontrata të vazhdueshme me teatrin shumë të rëndësishëm Metropolitan në New York. Faleminderit, grazie di essere qua Davide, faleminderit që ishte me ne sonte. Unë sigurisht nuk do ta lloj që ti ke kaq kollaj. Ai do të këndoj për ne sonte një këngë napoletane, e kush më mirë se sa një napoletan si Davide do të këndoj këngën Mare Chiare. Davide. Quando spogna la luna a mare chiara, pure le viscenge fanno l'amore. Servono l'olio del mare, per la priezza gagna il colore. Quando spogna la luna a mare chiara, scende da Carolì con mai tanta tempo ti aspettata, accompagna le suona pura voce, stasera la chitarra già portata, scende da Carolì con l'aria dolce. Qastësh, magji në skenë me sfilatën e cila do të jetë në drejtimin dhe kurimin e mjeshtres dhe pedagoges Najada Hamzai. Veprat e propozuara sot janë krijuar nga studentët të sapo diplomuar në fashion design. Veprat e propozuara janë në parimet bashkohore sot ku thyen kufit mes veshjes dhe skulpturës së butë. Tani është momenti pak vëmendje për sponsorat tanë. Publicitet. Ky festival realizohet me mbështetjen e veçantë të Bashkisë Tiranë. Sponsor. Kudo ku ndodhesh, në çdo moment, ti ke gjithmonë një zgjidhje, fal rrjetit që të mundëson eksperiencën më të mirë dhe më të besuar të internetit. Vodafone Giganet, rrjeti më i mirë celular dhe fiks në Shqipëri edhe për vitin 2022. Together we can. Vodafone. Ke kredi në bank tjetër. Për 10 minuta të ABI Bank mund të rifinansosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta të ABI Bank? Rifinansim. Rifinansim. Bravo. Tani le të pyesim një artist se çfarë do të thotë rifinansim. Kredi më e lirë. Nisemi pra të ABI. Për 10 minuta rifinansim. Dhjetë minutat e ABI, është kredi më e lirë, është respekte. Ama, si isha? E papame. Banka Amerikane e Investime. Qytetit.
Dhe tani ftoj konkurrentët për ceremoninë e ndarjes së çmimeve. Violistën e teatrit ton për të na zbuluar se si ka votuar orkestra e teatrit kombëtar të operas dhe baletit, pra për të zbuluar çmimin Song Prize. Mirëmbrëma Albana. Mirëmbrëma të gjithëve. Jam mësuar që në këtë skenë fakt të flas me tinguj, me nota dhe jo me fjalë, por ja që ka dhe një herë të parë gjithmonë. Ndoshta nesër pas nesër mund të bëhet prezantuese, pse jo. Perfekt. Jam shumë e lumtur dhe emocionuar që do të ndaj me ju të çmimin e orkestrës. Atëherë, në votë unanime nga të gjithë orkestrantët e teatrit, çmimi i orkestrës i shkon Julia Merkudinova, soprano e Ukrainës. Julia Merkudinova, the winner of the Song Prize. Julia.
Presidentin e Opera Europa, Zonja Anna Maria Meo, dhe drejtoreshën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, Zonjën Zana Qela, për të na zbuluar çmimet e këtij edicioni. Lasciate che prima di passare alla premiazione dica due parole su una cosa che è veramente necessaria e sentita. Abbiamo trascorso una magnifica serata, per noi giurati è stata una bellissima esperienza negli ultimi giorni, ma nessuno di noi può dimenticare che vicinissimo a noi c'è una guerra orrenda e tremenda. È una guerra contro un popolo libero che si sta difendendo con tutta la forza e la determinazione che ha e che vede il proprio paese distrutto e moltissime vittime. E qui su questo palco voglio portare la voce di Opera Europa, l'associazione che Opera Europa, appunto, che tiene insieme oltre 200 teatri in tutta Europa, la voce di tutti i membri associati, di tutti i personali, di tutti i popoli ucraini. Di passare davvero e tani përpara se sa të vijojmë me çmime duhet të kemë një dy fjalë. Një vend si Shqipëria e abbiamo potuto vedere tutti që të gjithë kemi mundur të shohim se sa shumë është projektuar drejt së artit, një vend në shkëdim të plotë që bën një investim të rëndësishëm për restaurimin e një teatri, të teatrit më të rëndësishëm të Shqipërisë. E që do të thotë që shepër nga artja, falë një administrimi dhe duhet falenderoj kryetaren e bashkisë që së bashku në gjithë jurinë kemi patur nderin të njohim. E që na u duk vërtet një politikan me vizion të madh. Dua po kështu falenderoj Zana Qelën, që është zonja e shtëpisë dhe organizatore e patëmet e këtij manifestimi. Faleminderit për punën e bërë. Dhe faleminderit që na lejove të kishim këtë përvojë mrekullueshme. Tani të rinjt. Siamo pronti ad annunciare il terzo classificato che è Julia Merkudinova. Julia Merkudinova, fituese. Third prize Julia Merkudinova. E çmimi të tretë. Second prize. The second prize goes to for Samuel Park, Barton from Korea. Important. The first prize goes to Carolina Morena. Donës kënë kryetarën e bashkis, Zoti Erion Viliaj të japë të çmim. Dhe tani, këtojnë në skenë,
kryetarin e Bashkisë Tiranës të dorëzoj çmimin e parë I cili mbështetet nga Bashkia e Tiranës, Bashkia e Kryeqytetit Evropian 2022. I ftoj në skenë Erion Veliaj. Unë jam shumë ndërgjeshëm që jam barriera e fundit mes festivalit dhe darkës suaj, kështu që vetëm një falenderim të veçantë për Zanën, urime për Karolinën, për gjithë ata që morën pjesë, sidomos për miqt nga Ukraina. Muzika do triumfoj, e bukra do triumfoj, e mira do triumfoj, nda ju falenderoj me gjithë zemër. Zanën, të gjithë ata që kanë punuar në prapa skenë, ndoshta si keni parë, është një ushtrik këtu mbrapa, që meriton një duart rokitje që mund ta dëgjojnë dhe jurin e mrekullueshme me cilën kalova kohë dje, edhe kuptova që erdhën si vizitor, po do largohen si ambasador Tiranës edhe të Shqipërisë. Faleminderit gjithë nga zemra. Edhe urime Karolinës. Një Tironcë e vërtetë. Dhe tani do të ftojë në skenë dhe antarët e tjerë të juriz, dikush nga ju, nga stafi, t'i shoqëroj, t'jemi gjithë së bashku këtu. Ne në këto momente duam të celebrojmë këtë moment I cili është një moment I veçantë për edicionin e 18 festivalit operistik Marie Kraja. E filluam brëm me këtë dedikim muzikor dhe duam ta mbyllim po kështu për të dhënë një mesazh. Skena është për këngëtarët. Dream on.
I festivalit ndërkombëtar të vokalit operistik Marie Kraja. Realizohet me mbështetjen e veçantë të Bashkisë Tiranë. Sponsor: Vodafone, American Bank of Investments, Sky Hotel, Sigma Inter Albanian Vienna Insurance Group, Air Albania, Intermedica, Farmanet, ASLV, Bea Print and Promotion, Cesar Hayes Style, mbështesin festivalin, Ambasada e Holandës në Shqipëri, Ambasada e Zvicrës, Ambasada Greke, Ambasada e Slovenisë, Ambasada e Serbisë, Ambasada e Francës, Ambasada e Italisë, Ambasada e Bullgarisë, Ambasada e Turqisë. Kudo ku ndodhesh, në çdo moment, ti ke gjithmonë një zgjidhje, fal rrjetit që të mundëson eksperiencën më të mirë dhe më të besuar të internetit. Vodafone Giganet, rrjeti më i mirë celular dhe fiks në Shqipëri edhe për vitin 2022. Together we can. Vodafone. Ke kredi në bank tjetër? Për 10 minuta te ABI Bank mund ta rifinancosh shumë më lirë. Pra, çfarë bëhet për 10 minuta te ABI Bank? Rifinancim. Rifinancim. Bravo. Tani le të pyesim një artiste se çfarë do të thotë rifinancim. Kredi më e lirë. Nisemi pra te ABI. Për 10 minuta rifinancim. Dhjetë minuta te ABI është kredi më e lirë, është respekte. Halo, si isha? E papame. Banka Amerikane e Investimeve.